Donald Trump, kandidati republikan që pretendon të fitoj garën me stative për të hyrë në shtëpinë e bardhë, ka premtuar revolucion të skemës fiskale, pra më pak taksa për të gjithë dhe mrekulli ekonomike. Gjatë të gjithë fushatës së tij, magnati amerikan ka prodhuar shumë debate e skandale, por plani i tij i fundit vjen si një rufe në qiell të hapur. Kjo reformë përkthehet në zero taksa për të gjithë ata që fitojnë jo më shumë se 25.000 dollar në vit. If you're single and earn less than 25,000 or married and jointly earn less than 50,000, you'll not pay any income tax, nothing. Nga ana tjetër, Trump propozon heqjen e tatimit maksimal për ata që fitojnë më shumë nga 39.6%, që është aktualisht në 25%. Donald Trump mendon edhe për biznesin, duke propozuar reduktimin e taksës korporative, pra të mbi të ardhurat, nga 35 në 15%. Presidenti Republikan shkon edhe më tej, duke quajtur si aspekt të tepruar një plan të tillë. Madje Trump thekson se nëpërmjet kësaj reforme nuk do të eliminojë asnjë shpenzim me vlerë, por vetëm shpërdorime të buxhetit. Besoj se shumë thjesht ne mund të eliminojmë 20% të buxhetit, theksoi ai. Veç të tjera është ai premton një taksë mbi fitimin në 10% për të gjitha ato kompani amerikane që pranojnë të zhvendosin nga jashtë vendit brenda territorit të Shteteve të Bashkuara. Efekti i planit Trump është as më pak e as më shumë se një mrekulli ekonomike, pasi përkthehet në një rritje prej 3 deri në 6% në vit, si dhe zbulje të theksuar të deficitit buxhetor. Ky plan përkthehet në krijimin e miliona vendeve të punës. Ndërtuesi tashmë politikan ka hedhur akuza edhe mbi shifrat qeveritare të papunësisë, pasi sipas tij nuk janë as pak të vërteta. Donald Trump thekson se shifra e papunësisë në të vërtetë mund të shkojë deri në 42%. Sondazhet e nxjerrin Trump fitues të garës mes republikanëve. E më shumë gjasa, gara prezidenciale e vitit 2017 do të luhet mes Hillary Clinton dhe Donald Trump.